hipotekë. Çmimi i padiskutueshëm. Të interesuarit të kontaktojnë në 069 20 67 021. Sport Collection, original brand në Gyrocaster, i vetmi vend ku do të gjeni në granzit plot, markat Adidas dhe Reebok. Balkan Sport SHPK është distributori ekskluziv i markave sportive Adidas e Reebok për Shqipërinë, i cili garanton se Sport Collection në Gyrocaster punizohet me produkt original nga kompania. Prekni nga afër margjinë e markave prestigjose. Profitoni nga uljet 30 deri në 50%. Na gjeni fare lehtë në Bulevardin e Lagjes 18 Shtatori Gyrocaster. Mbrëma të dashur të rezikues, mbrëma të dashur qytetar të qytetit Gjirokastrës, si ja kemi sot të sëri në emisionin Avantaj, ku sot do të flasim për një tem mjaftë të nxehtë që po, si që përshikojmë në këto 4 ditë e fundit, është një grevë që po zhvillohet në Gjirokastrë nga shoqata e autobusve Argjiro dhe nga Tirka 2000, janë shoqatat autobusve që kanë dalë në grevë prej 4 ditësh pasi kërkojnë të drejtat e tyre, të cilat këto shoqata mendojnë si janë shkelur. Për këtë arsye kemi ftuar në studio dy nga anëtarët e kësaj shoqate, dy pjesëtarë të kësaj shoqate, zotin Cane Haska dhe zotin Zenel Peçi. Mirëserët. Mirëmbrëma, falenderojmë. Cilat janë arsyet që ju shtyn të hyrni në këtë grevë? Faleminderit një herë për pesën. Arsyet tona që jemi në këtë grevë janë të zgjatura, të zgjatura sepse është një kohë gjatë që po kërkojmë të drejta tona në mënyrë paqësore, duke bërë të ditur publike, duke bërë me shkresa në për ministri, në prefektur, në bashki dhe nuk kemi gjetur zgjidhje. Më falë të bëjë ndërhyrje për të sqaruar dhe më tej opinionin publik, shoqata Argjiro dhe shoqata Tirka, të cilat kanë qenë prej 30 vjetësh në treg, po ngrën një pretendim pasi kohët e fundit në treg, në tregun e linjave të linjës Tiranë Gjirokastër dhe Anasjotas janë futur dhe dy shoqëri të tjera, të cilat kanë rritur jo vetëm kanë rritur konkurrencën, por kanë bërë që të pamundur dhe funksionimin e këtyre agjencive që kanë qenë më përpara në treg. Dhe kjo është arsyeja për të cilën shoferët e linjave në fjalë po bëjnë grevën dhe sot duhet të sqarojmë disa nga këto pika që kemi arritur deri këtu dhe i drejtojmë dhe zotit Cane, si pas jush, cilat janë arsyet e tjera që shtim të dinit të grevë, zotit Cane? Unë do të falenderoja njërë për të ftesë në televizion. Po. Për dhe kënë ndjesë gjithë komitetit Gjirokastrës, që të nga mirë kuptoj për këtë shqesim që i kemi sjellë. Pasi ka 4 ditë që është pasi kemi 4 ditë që janë pezulluar linjat e Tiranës, do të kërkoj shumë ndjesë, nga mirë kuptojnë që nga kanë detyruar kushtet që të harrejnë deri në këtë pikë, pasi nuk kemi zgjedhur një marrëveshje, kemi miqëruar 6 muaj, që kërkojmë të gjithë kusht në pushtetit lokal, i kërkojmë drejtorisë policisë, i kërkojmë ministrit të transporteve, i më drejtuar me shkresa nga tre lloje të shkresave dhe nuk kemi gjetur akoma një zgjidhje. Vjerim deri në një fund në këtë pikë që neve mund të binim në një grevë. Po arsyet e kësaj gjendje kush janë, si mendoni dhe kush mendoni juve se është fajtor që arriti deri këtu puna? Arritja në pika e para është ministri i transporteve. Ministri i transporteve. Ka bërë këtë po, ministri ka dhënë një licencë, dy licenca të tjera për linjën Libohol, Tiranë dhe Tiranë Libohol dhe Dropull. Ministri i transporteve ka dhënë 90 linja. Po. Dhe të në Shqipëri. Të Shqipëri. Po. Po pjesën në datën 18 nëntor 2016 ajo në parlament kanë kaluar 326 linja.
dhe po greva është lokale apo greva është lokale. Po. Po në këtë grevë të njëjtin problem kanë në tërë vendin. Tra shoqërit. Po ju mendoni se ekziston frika se mund ose mundësia që të shkallëzimi patjetër. Shkallëzimi ka filluar. Në gjithë Po, shkallëzimi ka filluar, se të njëjtin shqetësim kanë gjitha shoqërit. Po Ministria e Transporteve këtë licencë nuk i ka parë këto kritere si i jep licencët ka vend, s'ka vend. Këto për patjetër të futur dhe shoqëri të tjera sepse mund të kërkojnë edhe dikush tjetër nëse dhe licencë dhe mund të shtohet tregu, domethënë mund të rritet konkurenca. Është vërtet kjo që thoni zoti. Po Ministria e Transporteve nëse do të kishte pa nuk do të kishte arritur këtë pikë njëherë, se historikisht nuk dinë njëherë deri më sot që të ke patur linjë Dropull-Tiranë. Po. Apo Tiranë-Dropull. Historikisht. Nuk ka parë. Dietje këto janë bashkira, mini bashkira dhe janë bashkira ushqyese deri në qendër bashki. Nuk mund ipen në linja paralele. Mhm. Siç po janë dhënë që kemi hallu deri në këtë pikë. Po. Do doja të bëjë ndërhyrje, i lutem telesikuesve se telefonata do jenë pas pak, tani për tani duan të sqarojmë çiksi që ndron puna dhe pas 10 minutash do fillojmë më njëherë dhe me telefonatat. Kush ka SMS dhe telefonata për të bërë, do fillojmë më njëherë pas 10 minutash, po hë për hë duhet të sqarojmë njëherë se çfarë dhe ku dhe si që ndron puna. Pra sipas jush jeni në të njëjtën mendje me zotin Haska për situatën e krijuar, do të thonë që ndron Ministria e Transporteve faji është tek licencat e dhëna pa kriter. Ajo është organi kompetent që ekzekuton që jep licencat. Dhe këtu nuk është e keqja sepse u dhajnë licencë dhe aq dhe po në kohën që njerëzit po largohen puna po bie. Po. Të shtosh linja, të japësh linja të reja, në këtë situatë, do me thënë, është një fatkeqësi, një varrosje për ne. Ju mendoni se dhe largimi dhe paksimi njerëzve në rajon ka ndikuar në paksimin e punës dhe të tjugë? Pa tjetër, kjo është kryesorja, por të japësh këto licencat, se sa ministra ndërrohen, sa vend, sa vend. Çfarë kriteri kërkohet për të marrë një licencë? Mjafto të bësh një kërkesë, paguar sa taksa që duhen apo të kërkohet për të marrë një licencë? Mjafton për mua në gjuhën popullore sa lekë ke në xhep. Po më kupton drejt. Ne e marrësh, po. Tani këto linja jo që i kanë dhënë, por bëjnë edhe një o pa aftësi, o të na hedhën në vëlla vrasi, si i thonë, bëjë dhe një idiotizm, si mund të japësh në një linjë, një orar, dhe Gjirokastrës dhe Libohës. Po mirë, edhe linja tjetër, më faqë për ndërhy, po, qa faj kanë dhe ata? Ata duan të punojnë dhe ata, kërkojnë të paguajnë taksa, të mbajnë... Po, shumë bukur, edhe ata të punojnë, edhe me të punojnë. Faj atyre është që janë në Libohë dhe në Dropë. Nuk janë në Gjirokastrë, se ata kanë marrë një lidhje, duan të punojnë. Pohovës, të Dropullit, po, ju prisin punjuve? Jo, biles ju e një vetë Gjirokastrit dhe sa veta mund t'i ke nga Dropullit në ditëve në Tiranë? Pa më thuaj pak mua me një vëllë. Me një. Nuk mund t'a di atë, sepse nuk e, po, ja e di, jam një linjës, por... Do jetë një njeri, apo s'do jetë? Pra nuk ka shumë fluks nga Libova dhe nga... Nuk janë më zotri se Dropullit ka ngelur ata të moshuarit, të cilët dhe pazare dhe pun t'i bëjnë në janin, se nuk i bëjnë... Nuk i lidhë një me Tiranë. Jemi të vedishëm. Këta kanë marrë një linjë për të punuar në kurizin tonë, të bjetojnë me kurizin tonë. Kanë dhe një agjensi aty, që dhe agjensin e kanë marrë në emër të shoqërisë Argjiro, pavarësisht se si funksionon shteti këtu. Pret bileta për në orën 5:30 në mëngjes që nuk ka orar, po janë zjedhë linjës së Libohovës. Ju mendoni se po të ketë orare të ndryshme mund të rregullohet problemi? Ne mendojmë që se i cili po të jetë në punën e tij dhe në vendin e tij rregullohet problemi, që ai pse s'kam konflikt me Sarandën, u zotëri. Për mua Libohova dhe Dropulli janë njësoj se Saranda, kalojnë punë tyre e ikin vetë në Tiranë. Këtë kërkojmë dhe ne, nuk ne s'kemi ta ka të arrim, sepse Ministria e Transporteve që ka bërë gjithë këtë lëmsh,
është dua një natë të tërë që të ta shpegoj dhe praf nuk në del. Në sa dim ne, ata nuk dalojnë në Gjirokastër, nuk marim pasajerë. Jo dalojnë, po bëhet një loj që njerëzit hajtë se ve në halë, i marë me makinat vogla, i nxjerën në mashkullori, i nxjerën në virua, i nxjerën të në shneja, për marë nga agjësia, i nxjerën punë e tyre se e bëjnë, por gjithmonë kjo bje mi qytetarin, minë edhe po e po se bisnët, po bje edhe me qytetarin që gjithmonë është i pa fajshme. Pogre. Sepse qytetarin nuk ka fajme të mes, se që dalavere bëjnë që nga ministria, e deri poshtë. Po organet kompetente si kanë reaguar? Tani me thëmë drejtë me jemi... Ministria Transporteve, Policia, Bashkia, Prefektura... Para ca ditës që bërë një taktime e ministre në rejtë që kanë transporte, do bëhet ndryshime, tha, do bëhet reformë, do bëhet ajo, do bëhet kjo, ishë Allah të bëhet. Nuk e përdojmë në një premtim, në një fjallë, në një datë të saktuar, për shumë se kur do bëhet të ndryshime këto riparime? Jo. Ani, të bim të pushteti vendor, jemi drejtuar prefekturës dhe është gjëja më e çuditshme që bëhet këtu, i bëjm një shkres para ca muajsh. Një shkres ankes prefekturës, bashkisë, policisë, drejtorisë qarkullimit rrugor. Për këto halle probleme. Po me sa kemi parë ne, policia është e gjitha në rrugë këto ditë. Jo, më falë, kam të kjo. Taks forcën kemi parë. Dhe kësen, për një avë kësen përgjigje prefektura, me i shkres drejtuar shoqërisë tonë, që kërkesa tua ju për colë policisë, ore zotë tri, unë policisë ja kam quar, këte që të potë silë ty si prefektur, ja kam quar dhe policisë. Dhe ti, këtë do më thua që ja qova, ore prefekti është, pëse ka emri prefekt, duhet jetë kompetenti, që të bëjë dhe lidhjen midis ministrisë dhe pushtetit vendorë. Pra ju mendoni se nuk ka rakordim midis ministrisë të transporteve dhe prefekturës? Po s'ka fare, orbu. A i duhet bëjë lidhjen me disa atyre dhe ne, dhe pushtetit vendorë dhe të më thot, ore zotri, të thot, ti e ke gabim në basë të nenit, kaq, i kërët e vëndit. Bashkjana ka dhenë lafin se këtu janë shumë nga të resat e transportis, ka vë njeri do, nga ka dhenë lafin do rëmuemi në një tip terminali të gjithë. Dhe ajo është gja me mirë që dhe pasajeri s'ka pse të nga trojët, qënë një porosit tjetër i natë, Tirana për Gjirokastër. Êshtë përfaktuar në i vënd për terminalit të në qytetin e Gjirokastër? Akoma po si ide është provizor të ura e lumit. Provizor, se vënd nuk e caktuar, nuk dim gjithë për këtë punë. Dhe qënë një porosit vënd në 3-4 agjësira që janë e kërkon aty e kërkon bredë njërës. Ose se kujdi njërën të janë halegji, do t'i kinë Tirana e për plaset e kjo një, merë i thotë s'ka në këtora një. Gjira që Ndërmëllia. Ndërmëllia është turpë që të ndodhin. Po në vëndet tjera, si i regulojnë? Për shumë, marim rastin e Greqis, me që se njipet në shpesi, agjensit e Greqis si punojnë, kanë dhe tila probleme në krasime? A, po jemi larkë shumë, atë unë kam qënë dyherë të këtëri. Ka reguar ndryshe, në janë. A tjetër funksionim. Dhe atje funksionoj, është do gjithë se funksionoj shtetit. A nuk mundet dhe këtu të funksionoj? Po pëse së mundet këtu është, shdo gjithë është e ngritur, shdo gjithë në të këtëri në janin, shteti u jep kredit pa interes. Më thot një mesaj që sa po për ardhme, me 126 në fund, pyotja dhe zotërinë thot, si ka mundësi që qanën nga pushteti vendorë, kur policinë e kanë bërë si prontë të tyre, thot? Nuk qanë që lidhje ka policia me pushteti vendorë, se këtë se kuptoj. Jo, këshu që pyotja, ta shi? Jo, dështë edhe se kuptova mirë, po... Unë me policinë nuk kam punë, sëpse kush jam u s'kam kompetenca, policia bënë punë në vetë, ne bëjmë punë në tonë. Pushteti vendorë, nuk qajmë nga pushteti vendorë, qajmë se këto të gjitha janë të ministrisë transporteve, thuaj zotrisë, që po gatronë qarë se mund dhe qarë është e vërteta. Unë për transparentës më detyrojë të alezojë se shumë e shumë e patjetër. Kjo fatkejsi ka arë nga Ministrije Transporteve që mos këtemi prapë të ke para. Pse, në kohën që... Nga mos rakordimi i Ministrisë Transport... Jo, mërë zotri, më digjo pak.
që nuk zgjidhet, po si ka ndodhur, si ka ndodhur, ka ndodhur si po të themun. Në shkurt të 2017-s kaloi të në Mosgaboj Gjitnuri Ministër Transporte. Po. Heq 90 linja në gjithë Republikën, sepse anë dhënë thot nga LSI-ja. Që ishte Sokol Dervish, ajë ministrë. Juve, kishit do një prekë? Ne kishim linjën Drokull Tiranë. Ja u hoqë juve? Na i hoqë. Jo që na i hoqëm, po nuk na njoftuan fare, thot pëse se ledzuat në këto që janë. Këto rezultate. Këto rezultate i dalë në këto internet. Nes, aqë njoje kemi prapun. E hoqë i dhe bën gjoja tende. Për si mund të hiqët? E hoqë i në shkurt dhe në qëshor bën tende. A ju a ishit të taksa paguës dhe a ishit të licensuar, bra? Të licensuar, më e kemi paguar linjën për 5 vjetë. Dhe kam paguar 5 vjeqari, ju e ju a kanë hequr? Ju 5 vjeqari, për s'na i lasë 6 muaj dhe i hoqë i me vendim. Tani, me që i hoqë i o zotëri? Hiqë i dhe lejtë hequra, së mirë u shkurtuan linja shumë bukë. Ne këtë kërkojmë. Tani këto linje janë dhënë dikujt tjetër. Të funksionoj ligji që ka nxjerr parlamenti, linjat janë miratuar në parlament 326 linja. Në kohën e Haxhinastos, këto 326 linja janë miratuar në parlament, që është organi më i lartë që vendos parlamenti. 326 linja. Këtë kërkojmë dhe ne edhe tërë shoqata e transportin të Republikën. Nuk kërkojmë se kush është filani, kush e ka këtë ligjë, që punë së më hynë fare në punë mua. Mua më hynë në punë transportin që s'po vje dorë. Se në qësë ti më hapë linjë, nëse do hapësh një linjë Hungelicë Tiranë. Po e prapë mua dëmtonë. Dhe për 2 vjetë ne do rinovojmë lishenca, do kërkojmë mjetët 2015 saj. Po faktikisht ligje për mbanë që të hapet një linjë në një distancë prej 15 km, se li bova aqë është 15-20 km. Absolutisht. Po të hapesh ligjën e transportit, do e thënë është ata që duhet të zbatojnë dhe që e kam bërë ligjën, ata sikur janë të marrë me qira, ju sikur janë të zotë e ligjit. Pra, fa e më shumë është i Ministrisë Transporteve, se sa e... Ta tjetër, ajo është... I tjetër që ka paguar dhe e taksën e vetë, dhe ka po të punoj. Doli linja e kërkoj ta marrë dhe unë mund të marrë vesh një... Për një linjë do vete të konkuroj ta marrë, gjua konkurs, pa qa konkurs. Ne kërtoj. Tani, Ministrisë Transporteve, duke bërë grevë neve, duke dëgjuar gjithë këto rëmurë a gjbënë, nuk e vujë në zjatë fare, që të interesoj njërë të dalë me një... Nuk ka patë asë një reagim? Asë një reagim. Nërsa në kuna i hoqë i linje neve, a i të thapë së shikojit në televizor, tha. E hoqë i këshu pa gjithë këtë fare. Dhe të vim të pushteti vendor që thash, pushteti vendor, jo se ka faj për këtu se linja ministeria, nuk ka lidhje kare. Ska gjendor. Po ka lidhje që të ndërvi për të zgjidhu këtë gërç, këtë situat që jemi. Sepse ne jemi taksa pagusur. Unë po kemi 20 e ca vjetë që të shërbejmë këtu, mira po këtë me të mirat, me të ligat tona, me të meta tona, se habuke, mos bëndzërrimi nuk ka. Por, duham dhe më shtetjen që të vim të kajo që të thash për 2 vjetë do rinovojnë lishenca, do kërkojnë mjetët 2015-ës. Me se do t'i blejmë këto mjetëne? Shteti kredit, but, apo pa interes, si që tham që parë, nuk t'i jetë. Të marrë shi kredit këtu, musë mërë varenë. Taksat i takon, një dit u vonuam nga të papaguar të vëshën, shteti e mori atë përqinin, gjobën e ti, nga e mori. Shtu që me këto kërkojmë, s'kërkojmë gjë, ose nësa të vim të policia, që thone kam bërë policin, policia bëndë e tyrë me saj nuk ka lidhje me ne bilet, po ta kështë e bërë që ditën e parë policia këtë punë, këtë veprim që bëhet, nuk do këshim arritur ne në grevë. Sepse, zotri, ti ke marë linjën Dropull, Tiranë. Merë pasagjerë në Dropull, ta bëvë dielik në Tiranë, merë pasajnjerë të Dropullit na Tirana, që e në Dropull, kjo është, po si të bëjtë, se irë policia ti të hapë shagjelsi në shdo orë, të presh bileta në shdo orë, pa patur linjë, të marrësht, të japësh kuja do qefi dhe policia të bëjtë se irë këshu,
Pra, ne paga shumë e përmëndën dhe qikë përpar, po kërkoj dhe njëherë një përkufizim të pyetjes që të radhës që kam për juve. Si e shikoni zgjidhjen? Ani zgjidhja shumë e thjeshtë, si që të thash në muajin shkurt të 2017, ku na i hoqi linjën neve, nuk pyeti njëri fare dhe asë su, quam sepse ishte drejte se këto janë me vëkëmëra, nuk janë me... Po, dhe këshillë dhe me këshillit të ministrisë, për kace, ju të këshillit ministrave. Tani, po të ishte se të kërkohej vendim parlamenti, për shumë se janë 326 linja, të ishte një nga këto linjë do kalon të në parlament, janë miratuar. Nësa këto i ka dhënë një ministr i e tjetri. Nuk janë, ose, Limo staje që burë. Unë dua punën time, bukën time, atë t'i shërbej, asaj t'i shërbej, qytetari i Gjirokastrës. Pra, ju kërkoni të respektoj, zgjidhja është vetëm duke respektuar vendet e njësjes. Se i cili të rrinë në pozicionin e ti. Po, ai, paka shumë linja tjetër nga Libohova niset i ngarkuar dhe vete në Tiranë. Si funksionon për shumë, kur niset ti nga Gjirokastra? Me të ngarkuar, më zotrim Libohova. Një sekund. Kur nisen ju nga Gjirokastra, për shumë që veni në Tiranë, ju keni këtu në Gjirokastrë, bje fjalla 19 pasager në një autobus 21 vëndësh, le të themi. Rrugës në Fier, gjetët e dy pasager të tjerë. Ju keni drejti merë një anët dy? Jo. Nuk keni drejti merë? Jo. Dhe ju faktikisht i merëni apo nuk i merëni? Asnjëherë nuk i merëni. Të themi me thënë të drejtën. Sepse futeni në sherdhe me ato të tjera. Me thënë të drejtën. Po të kalosh në Fier dhe të kapi polici që të hapsh dërën, zorë se del më në punë. Të marri pa tëmë, në? Se njëri dhe në prekurori një shoku një ka kaluar për këtë veprim. Jo se është nga era, po policia ku ndodhet se policia s'doje ditë për ditë të përgjoj neve. Po mund të ruaj do kilometrë në një makinë policie, themi datë që është. Jo se dhe ne nuk e kemi shkelur këtë regullë se tërhalegjien, po pikenisjes së dropullit me Gjirokastër jemi shumë afër, apo Libohova. 5 kilometra, ose tjetra, nuk është se ministria respektoi distancën e orareve, po ne kemi në 6:30 orari nga Tirana, ajo je por në 6 dropull. Ka stile për të dëmtuar dhe për të sjell konflikt. Se ka orare tjera më shpejta, më vona, punë e tyre, po ka një studim që ministria nuk do ta bëj, po ministria do ata përfaqësuesit. Sa mendoni ju se është orari më komod nga distancë nga njëra linjë në tjetrën? Shikon në kohën e para disa vitesh që funksionon të transporti tamam, pa dal këta fugonat e këto sharonet që janë këtu. Ka qenë, në mëngjes ka qenë në çdo një orë distanca nga linja në linjë. Dhe tani është mas dite ka qenë, mas dite ka qenë në çdo 3 orë. Do të thënë kishe në orën 2, do kishe në orën 5, do kishe në orën 8. Po, sepse dihet që mazditja nuk ka fluks. Po, kurse tani si është bërë? Tani është bërë që si është bërë. Çdo gjysmëore nëse një autobus. Në një Libohova, në një neve. Merre këtë shembull. Në orën 1:20 Libohova, në orën 1 Gjirokastër. Po, të Sarandës ndalojnë këtu apo nuk ndalojnë fare? Si po, të Sarandës po gjetë një në anë Gjadës do ta marrë ai se hallexhis dhe s'kemi patur konflikte me ta për një pasaj. Po, kemi patur marrëveshje. Nuk keni pas konflikte. Zoti Haska, po. Që mund të shtoni dhe juve? Si e shikoni ju zgjidhjen? Jo, zgjidhja si sa dhe Zoti Peshi që e ka vetë ministria, ajo që vendosi ajo dhe i heqë. Po. Kjo do t'jetë zgjidhja. Ose të studiohen, pasi si s'ka dhe në këto linjat që i vendosi dhe t'i studion e pak se ka atje, ka jurista, ka ajo ministrija ka këta drejtorat e nëndrejtorat që bënë të privan lëqet, edhe mund të si duhet e për të hequr. Sëse nuk mund të marrë, supozojmë, Gjirokastra një orar para të Pelenës. Edhe kështu i bje, edhe dropulli s'mund të marrë orar para Gjirokastrës. Është Gjirokastra qytet i parë, bashkia e parë, është dropulli i dytë, pasaj vjen Saranda. Kështu do vjen dhe oraret. Kështu do vendosej dhe oraret. Që mos të kishim konflikte, mos të kishim përplasje. Distanca, sa ka qenë një orë, të pak të një orë. Dropulli është bashki tjetër. Është mini bashki, kjo është bashki qark. Gjirokastra bashki qark. Ato janë bashkia furnizuese. Kan linja të tyre më vete, veç me Maliaj, veç te Pelena?
Apo po, dhe ato kanë linjën e tyre, kanë konflikte, i kanë orare të reduktuara, i kanë njore, të pak të një orë, orari morali një orë. Në kohën që janë miratuar 326 linja, se këtu është gjithë mërë që që... Kani këto 326 linja janë për... Me, ka, vetëm, ka vetëm një, dy orare të pelena në këto me malia s'ka fare. Nësa në këto dalavere që u bënë më mbrapa... U bënë 5-5. Nuk di, ka 5 të pelena, 5 me malia, mërët vesh një zote disë që bëtë. Një mesaj tjetër që ka ardhur, tregojnë të vërtetën se janë të filmuar, s'kam lidhje me këtë, por ta gënjejnë, thotë, sepse ndalojnë në çdo stacion marrin pasagjerë. Nëse kjo këtë e tham që një pasagjer, dy pasagjer nuk unë të thashë jo se ne jemi të kulluar për të marrë pasagjer, dhe marrëm është gjëja që të tham tjetër nisja agjencia të premuas më fletë fojë të zotë bilet. Jo, a thotë nuk themi për gjëtë zotë bilet. Nuk më pret bilet një agjencin të pelen mua edhe mora pasajer të bjenë qafatit tjetër. U po e gjëta në anxades do të amatë. Po pash policin do të rëmem nuk e marë, se kështu është kjo, kjo punë. Po kur, shiko, më për para me sa mbaj mëndun në kohët e vjetra, funksionon të një kontrol që bënd të ndalon të përshumë autobuzat faktuar në mes të rrugës, Gjirokastër bje fjala Tirana, po mbas Tiran që ka qenë atje, dhe kontrolon të numrin e pasajerve që ishin në të dhe ishin fix apo jo, si që ishin isu nga destinacioni. Kështu nuk funksionon linja për shembull në çdo agjenci që për shembull mbushet një listë, shënohen për shembull 20 pasagjerë sa janë aty dhe 20 duhet të zbresin dhe gjatë rrugës nëse gjen më shumë ose më pak dhe mund të gjesh se do zbresin dikush, nëse gjen më shumë. Po mirë më valla. Apo s'ka ku e ka agjenci në dropull kjo linjë? Pa më thuaj digjeti. Ku e ka agjenci, ku e ka vend qëndrimi dhe vend qëndrimi dhe në kthim dhe në nisje. Në që vënd e ka? Nuk e di, u e di juve. Unë të themi një. Që s'ka një vënd të saktuar? Absolutisht. Absolutisht. Vim, jo në Libov, ka agjensi, po. Tani, dhe vim prap të kjo. Bashkia Dropull nuk ka dhenë asnjë autorizim për këtë shoqëri që të marrë këtë linjë. Po autorizimi si shtatë dhe ju e jep Ministria Transportit? Jo, nuk, Ministria jep lishenzë, me autorizimin e jep bashkia, sepse... A e bëndu planu shumë? Po të vim të këshëmbulli tjetër këtu. Me qofë se nuk e da bashkia, bëjmë si me këtë linjën Dropull, Gjirokastër, Gjirokastër, Dropull. Kjo është më skandal akoma. Bashkia jep lishenzë, rinovon x-it që ka linjën, Ministria jep një nga Vlora, dhe vjen operon këtu a i nxerën lethat të tjetëri, në rri pa buk, bleu dhe autobus 25 milion lek para një viti a i, sepse i bëri kontrat 10 vjeqare bashkia. Tani, ajo ja jep një shoqërie në Avora, ministria. Pa gjeje këtë se unë se kuptoj këtë, mua bet. Të heqësh këta që janë ekzistus dhe t'i apësh një tjetëri. Këto janë problematika që hasim nga Ministria Transportet dhe jo vetëm edhe nga ministrit e tjera, ka shumë problematika në Shqipëri dhe njerëzit janë bërë lëmsh, si me thënë, ta punësia shtuar, presioni shtuar nga njerëzit gjitha, po përshikojmë që edhe të Ministrit e Transporteve ka problematika dhe handikapet të tjilat cilat cilin shqetsime, jo vetëm për linjat dhe autobuzët dhe shoferët e linjave të cilët mbajnë familje të tyre me këtë punë, por edhe për qytetarët të cilët janë të interesuar dhe kanë dhe ata halës, se dikush që ikën në Tiranë nuk ikën në kodit. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe me që semi këtu, mund të pjesë, si e keni parashikuar, sa të zgjasi kjo grevë, si të vazhdoj, dhe me tonë, si e, kur mund të përfundoj? Po, ne jemi në pritje të zgjidhjes, të jepë të zgjidhje nga Ministria e Transporteve. Pra, pa Ministria e Transporteve të komunikoj me ju, ju do të ndaloni. Ne nuk e nisëm këtë punë, sepse kishim lekët të tepërta, apo donim të ofendonim njeri, apo të sorollatim qytetarët që si qëta dhe shoku, u kërkojmë një ndjesë të madhe, sepse ata na kanë shërbyrë që jemi ne këta sot, që kemi ardhur në këtë ditë. Po, që keni klientë. Dhe ata janë më të pafajshmit në këtë histori. Edhe që i marën me makina private, e i qojnë në Derviciane, e i qojnë në Cmoktin, ku i shpjenë,
është fatkeqësi e madhe dhe gjithë ata e bëjnë na e keqja qytetarisës. Do zgjithall dhe unë të jem për Tiranë nëse do marr një mas, do dal me këmbë në Virua, do bëj. Do të thënë e gjitha bëhemi qytetarin, por çfarë bëjmë në këtë vend jemi? Do të gjetur një zgjidhje. Në këtë shtet jemi. Si të them unë, nuk ku të vemi dhe ne të shkëtëm ku të vemi, ku të mëshjemi. Po, për shëndetje. Po? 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 Po, po, ai nuk i merë pasajer të orë lumit, thot edhe, edhe Zeneli këtë thot që ata i marin me veturat e vogla, ose i, po. Jo që i lanë në që punë jam, jo që të mua, jo që kam përë dhe të rinu, është të kute. Kishe i tani postë, tani postë. Dhe ki, do në këtë mo, në dhe në karburant, postë. Dali pazarin të atje. Pa është tërë pasë. Po këta, këta paguajnë në shenësën, është bulallëk jo punë gjithë. E gupte. Ndoshta... është bulallëk, si të... Ndoshta në të gjëna në Ministrisë të Transporteve, ndoshta vëmë në një regullë të takë të mësët në të tësë atjera, sepse gjëndja ka kaluar në një pikës... Ore bulallëk! Qanë e më një mua? Po. Mi zëtëri, unë ju falenderoj që telefonuat, ju falenderoj që telefonuat. Po nikmoni që këta njëse, gjunare ata se parë në kam pak gojni shenë, se të tëra. Oke, oke. A, dhe të parë të lopë. Ju falenderoj. Pra, edhe që ka mendoj është që duhet pa tjetër që Ministria Transporteve të vitë të ndërhyjë, të dërgoj të fajsusit e sajtë, të gjëdoj me rëzbjua e gjënësi të gjëndën orare të përstatshme dhe të favoritushme për të dyja palët dhe të ketë një regull i cilë duhet zbatojnë në të dyja palët. Mendoj se kjo është një zgjidhje efektive për të gjithë, përse në fund të fundit dhe ata janë taksa paguës dhe ata kanë të njëtë halës i juve dhe ju jeni taksa paguës dhe ju keni halët tuaja. Êshtë ato që thatë dhe juve, vjen koha e rinovimit autobusave, duhen para për të shpenzuar dhe nga të dalin dhe janë shumë, shumë problematika tjera të cilat, për të cilat është shteti regulator. Aty ku është shteti regulator, nuk hasen të tila probleme. Shpesoj që nga këtë dëgjuar që fjala jonë të ketë vajtur do në tek Ministria e Transportit të pak nëse të një përfaqësuesi tyre, shpesoj që ata të dërgojnë dikë dhe të komunikojnë me të dyja, me të tëra palët dhe të gjenë një zgjidhje. Na presin e telefonat? Po, urdroni. Po? Alo, ju të gjenë? Alo? Nuk të gjenë? Nuk të gjenë. Besoj se është e kota zgjasin dhe në më. Shpresoj dhe njëherë, unë ju falenderoj të dashur televizionistë që na ndoqët. Shpresoj që kjo grev të mbyllet sa më shpejt me ardhjen e përfaqësuesve të Ministrisë së Transportit, të cilët duhet të bëjnë regulator të gjithë problemeve që ka jo vetëm të transportit dhe të udhëtarëve, por gjithë shteti komplet në gjitha drejtimet duhet të bëjë regulator i jetës dhe jo të krijojë probleme siç ka krijuar siç po e shohim aktualisht në Gjirokastër. Unë ju falenderoj që ishit me mua në studio, shpresoj që të zgjidhet kjo situatë, të dalim nga kjo ngjyrë sa më parë, edhe për të mirën e qytetarëve që janë duke pritur mbarimin e grevës për të mbaruar hallet e tyre, por qoftë edhe për juve të zgjidhen problemet. Faleminderit. Faleminderit. Thank you.
nderuar teleshikues, nga data 1 shtator 2019 do të keni vetëm transmetime digjitale. Të gjithë ju që keni televizor me ekran të sheshtë të viteve të fundit, duhet të siguroheni nëse ai ka të integruar apo jo sistemin DVB-T2. Pasi të keni lidhur televizorin me një antenë të thjesht, mjafton të bëni kërkim automatik të kanaleve digjitale në televizorin tuaj. Në rast se pas përfundimit të kërkimit automatik nuk ju renditet asnjë kanal, atëherë keni nevojë për një dekoder universal DVB-T2. Nëse nga kërkimi automatik ju shfaqen të gjithë kanalet digjitale, atëherë ju nuk keni nevojë për asnjë dekoder të jashtëm, sepse televizori juaj ka të integruar sistemin DVB-T2. Mjaft më me analog, kalon në digital. 1 shtatori 2019, afati juaj i fundit. Okazion, shitet apartament në zonën e Astirit me infrastrukturë të përfunduar tregtare, lulishte dhe vend të parkimi. Apartamenti ndodhet në katin e tretë në një pallat të sapo përfunduar me sipërfaqe 110 metra katror i mobiluar, çmimi 500 euro metri katror. Ofertat